Të garantoj që Milaimi me bjonde nuk më tradhton. Sigurisht unë nuk e kam ngulfat me kë je, pse je, ku je, domethënë e të gjitha me radhë. Nuk e kam unë atë natyrë që me i thënë dikujt, e ku je, e me kë je, e pse po qesh, e kush po qesh afër teje, po tani një za femne, çka u bo? Mu më duket, se s'po du me ofendu atë që e bën, po mu më duket për një me psikopati, me u mundu, me kontrollu partnerin nëpërmjet telefonit, pa që, domethënë, ti s'mundesh me kontrollu partnerin kur e ke përballë, se dhe sidomos një karakter të Milaimit që në momentin që ti bën të tilla lloj sjelljesh, ai të shkon e ta bën prinati. Domethënë, paramendo. Se kësaj i thon edhe mos me pas nërmend, po ta shtin men. Që nuk ashtu, kështu që jemi rahat në rahatin tonë, në yndyrën tonë, merremi e di unë kur duhet mu bë xheloze dhe kur s'duhet mu bë xheloze. Mos ngacmo tek thembra.